me Serbinë. Ne jemi vend i pavarur, jemi shtet, kemi institucione shtetërore, kemi kushtetutën dhe kemi ligjet dhe në kadër të ushtrimit të përgjegjësive duhet të respektojmë, do thotë, kushtetueshmërinë dhe ligjshmërinë, por dhe legitimitetin qytetar. Ne jemi në garë dhe për ballë Serbisë, ndërsa ne si lider institucional dhe lider të partive politike duhet të punojmë si një ekipe përbashkët dhe të plotësojmë një tjetrin që dalim sa më mirë, sa më unik dhe të jemi sa më të suksesshëm. Për shkak shpresoj dhe besoj që do të mund të vizum në këtë drejtim, sepse kemi edhe përvojën në kaluarën, por edhe që ka rritë shpresën tim është se askush në Kosovë nuk mund del kundër rolit udhëhes të Shteteve Bashkuara të Amerikës, kur të gjithë një gjithë të tillë kemi kërkuar dhe tash kjo po ndodh, kjo është mundësi për ne, të cilën duhet ta shfrytëzojmë.